Përshëndetje dashur teleshikues, rikthehemi përsëri në intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të folur mbi zhvillimet kryesore apo ngjarjet kryesore. Në fakt, ka bërë jehon mediatike, por jo vetëm mediatike, por dhe qëndrimi i kryeministit Rama ndaj anullimit të mbledhjes së dy qeverive që do të bëjë në Gjakov, por gjithashtu dhe anullimi apo përplasjet e shumta që kanë pasur Zoti Rama në distancë për mos rakordim të paktën të Zotit Kurti me ndërkombëtarët për tensionet në veri. Ndërkohë nuk janë vetëm këto çështje që do të diskutojmë, por ka dhe zhvillime brenda Partisë Demokratike dhe duket se një luftë tjetër ka nisur vetë brenda Partisë Demokratike zyrtare asajt e cila njihet ligjërisht. Për të folur për këto tema, në fakt do të kemi një lidhje Skype gazetarin Ben Andoni. Zoti Andoni, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë se u gjej. Faleminderit që pranuat intervistën, zoti Andoni. Gjatë ditës djeshme, në fakt, ka ndodhur që zoti Rama, të paktën në një konferencë ka pasur për shtyp dhe një deklaratë për shtyp me gazetarët, ai e shprehur që po jep kohë zotit Kurti apo frymarrje dhe 72 orë dhe do duhet që të reflektoj për marrveshjet që po i ushtrojnë ndërkombëtarët apo për marrveshjet që po ja lënë në tavolinë, sepse sa herë në diplomaci kur vendet e mëdha ti imponohen dhe ty të shtrojnë një marrëveshje, në momentin e parë që ti nuk pranon dhe ulesh në një rast të dytë, atëherë gjithmonë je i humbur në këtë rast sepse fiton kundërshtari. Ju si e shikoni qëndrimin e Zotit Rama në fillim dhe më pas dhe analizën që Kurti a do të humbasë nga këto marrëveshje që nuk pranon apo do të fitoj pikë? Në fakt nuk flitet për shumë marrëveshje, më shumë flitet për zbatimin e obligimeve të Kosovës. Dhe kjo është më e dhimbshme që Kosova ka pasur kohë që nga viti 2015, kur gjykata kushtetuese e Kosovës e ka hedhur poshtë, ose më saktë ka parë shumë nene të draftit për krimin e asociacionit të papajtueshme në frymën e kushtetutës së Kosovës, që ta riparonte deri në ditët tona. Kjo nuk ka ndodhur. Dhe i gjithë problemi është në nisur jashtëzakonisht, sidomos mbas marrëveshjes të orit, kur të dyja palët janë të akortuar, por nuk kanë firmosur. Dhe duket që pala serbe kompliton jashtëzakonisht kohë për të vendosur fillimisht në të gjithë procesin e dialogut si kusht kryesor asociacionit. Ndërkohë që Kosova ishte munduar ta shtynte me të gjitha mënyrat, duket që kjo nuk ka funksionuar, e para sepse ka munguar logjika e dur juridike. Dhe paqartësia e gjithë ekzekutivave deri ke Zoti Kurti. Zoti Kurti ju e dini edhe për shkak të protagonizmit të vet, po edhe të situatës as pak të lehtë në Kosovë. Mos harroni një element që Zoti Kurti gjendet të përpall amullis shumë të madhe të faktorit europian. Dhe bashkë me atë edhe pak të konfuzionit të Amerikan përse për këtë ardhmën të dialogut. Ju dini që mbas marrëveshjes, Kosova dhe Serbia, ose më saktë Serbia nuk është më obliguar që ta njohë Kosovën në procesin e parë. Kuptohet që në finalen e integrimit, në tim kapitullin 35 është i duhet të njëjë Kosovën. Deri atëre ka rrugë të gjatë, ka konjunktura të ndryshme, dhe me çfarë duket Serbia po blen kohë. Por ne mund të flasim vetëm për faktorin shqiptar, duket se Zoti Kurti nuk është dakorduar dhe nuk ka vepruar në asnjë moment, sidomos në javët e fundit, me këshillat amerikane. Dhe kjo është arsyeja e të gjithë konfuzionit shumë të madh që është krijuar. Dhe tje ka marrë një nga penalitetet më të rënda, anullimin nga embledis, nga Zoti Rama, që është kryeministri një vendi cili është më afër me Kosovën sa kushtet. Të doja t'ju pyesja pak. Ju si e shikoni qëndrimin e Ramës? Duhet kishte kaluar deri në këtë ekstremitet apo duke i vendosur sanksionin e parë, po e marrin më thonjza, duke qenë se kishte kërkuar Zoti Albin Kurti një takim më të ngushtë, por vetë Zoti Kurti ndër tjera ka pranuar që jo, të bëhet mbledhja e qeverisë dhe më pas neve bëjmë atë takimin e ngushtë që ka predispozuar Zoti Rama. Shikoni, ka momente që Zoti Kurti edhe duhet justifikuar.
për shkak të moshës, për vojës politike dhe vetë shtetë formimit Kosovës, është vetëm 15 vjetë shtetë. Por nga në Shqipërisë në mendimin tim është paket e prur. Kuptohet që Zoti Kurti është në pozicionin më keq dhe shumicën e problematikave ka krijuar vetë. Veçse, ekziston të gjithë mundësia brenda protokollit mbledhjes që të bëjë mbledhja dhe pastaj të dy kryeministrat të diskutonin veçma bashkë me ministrat respektiv të jashtëm dhe të mbrojtjes si të shkërkuar nga Rama. Por që të anullosh diçka në mënyrë simbolike në mendimin tim ka peshë pak jo të mirë nga ana e vendit tonë. Megjithatë, me çfarë kuptoj, dhe kjo është gjëja më logjike, duket që Zoti Rama në një farë mënyrë ka zbatuar këshillat e perëndimit për Zotin Kurti. Do të thonë që ky është hapi i parë i privacioneve që do ketë këtë etutje Zoti Kurti nëse do të vazhdojë në këtë udhë. Në anën tjetër ju shikoni që Zoti Kurti mund të tërhiqet nga qëndrimet e veta apo nga kokëforësia e vet politike. Duke qenë se dhe sepse ka një ka disa pikpyetje që lidhen fakt duke qenë se tensionet tashmë në veri të paktën në raportimet që vijnë janë ulur. Një nga njerëzit cili ka qenë kryesori, cili krijon të këto trazira, është arrestuar, një nga njerëzit, edhe pse aty janë disa njerëz cilët shërbejnë nga milicia serbi që ishin veshësit civil, por ndërko, pse është ky presion ka që i mathin ndërkomtarve, kur në veri tensionet realisht po ulen, qëfar po luet në veri? Sepse Kosova, veriu i saj është gjithmonë vatër e hapur, dhe ky moment është moment thjesht pauze, por nuk është moment që është fashitur. Fati i madh është që forcat amerikane janë gjithmonë më shumë prezente tek fori dhe duket që serbët kanë një lloj jo tërheqje, por kanë një lloj përballje edhe nderimi edhe frikë ndaj forcave amerikane. E para prej zbutjes së gjuhës tyre, po e dyta dhe prej autoritetit të jashtëzakonshëm që ka Amerika si fuqi e madhe. Dhe problemi në këtë rast është problemi që konflikti është thjesht i ngrirë në veri. Dhe ashtu siç e thatë ju me të drejtë, djesht penguar vetëm dikush, është arrestuar vetëm njëri, ndërkohë që janë disa që janë gati që të kryen veprime të tilla. Sepse një pjesë e këtyre vinë nga Malavita e Beogradit, vinë direkt në atje dhe nuk i prekin asë në Serbia, asë në verin e Kosovës, që e ka juridikcionin shumë të amut. Por problemi është realisht me 5 pikat e Zotit Kurti ishin jashtëzakonisht të kopsitura mirë, por kjo bëhesh në qofë se juridikcioni Kosovës ishte i plot në veri. Në kohë që nuk më rezulton e tilë, plus që sa herë Kosova mundohet të vendosë sovranitetin atje, Kosova e ka një lloj sovraniteti, sepse ju e dini që merr të ardhurat nga Dogana, nga dy Dogana, po pjesën tjetër e ka jashtë kontrollit të saj. E ka kompleta arkaike. Jo arkaike, e ka... Po anarki komplet, po jashtë kontrollit. E ka jashtë funksionale, dhe jo për fajnë e vetë, e para për shkak sepse përëndimi ka dashur të mbaj këtë gjendje të amull të atje. Dhe dyta, dhe që është më kryesore është që faktori serb po e mban peng veriun për ta destabilizuar Kosovën. Dhe në këtë rast qasja e Zotit Kurti në çdo moment duhet të jetë qasje e ngadalë, qasje me inerci pak të vonuar dhe gjithmonë me rakordimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ata kanë njësi informacioni shumë të mëdha për atë që do ndodhin në veri, po dhe për shkallëzimet e situatës. E diçka tjetër, mos harroni që jeta e çdo njeriu të kporit në perëndim shumëzohet shumë më tepër se sa jeta jonë, jeta e shqiptarëve. Dhe këtë duhet ta kemi parasysh shumë kujdes që gjithmonë shumë kori është bërë pragmatik për sa i përket interesave të tyre. Në anën tjetër, zoti Andoni, do doja t'ju pyesja pak a rrezikohet karriera politike e zotit Albin Kurti ose ardhmëria e Kosovës nga qëndrimet e tij duke qenë se po shkon desh me partnerët strategjik dhe konkretisht
po kundështon dhe shtetet e bashkuara të Amerikës, cilët kanë kontribut madh në lirinë e Kosovës. Deri diku, por Zoti Kurti ka arritur gjatë gjithë këtyre muajve që është në pushtet, që të krijojë në të gjithë enturazhin e tij një, të themi, një funksion sovranist. E po ta keni parë me kujdes, tashmë ka disa zëra ke formacionit tij politik, të cilët jo vetëm janë kritik, po janë edhe qesëndisës në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po edhe ndaj personave të tjerë që nuk artikulojnë sovranizmin ashtu siç artikulojnë ata. Dhe po them që Zoti Kurti në formacionin e vet pak më shumë e ka arritur atë qëllimin e vet. Po me çfarë shikohet Zoti Kurti? Më duket që është duke përgatitur për zgjedhjet parakohshme, e para për të ndarë gjithë të pjesë presioni me faktorin tjetër politik, po dhe dyta për të siguruar një lloj majorance e cila e justifikon për vendimet që do marrin në të ardhmen. Zotë Andoni, imazhi Shqipërisë apo imazhi kryeministit Edi Rama me qëndrimet që ka pasur, mund të cënohet në Kosovë, duke qenë se dhe vetë Zoti Kurti paktën kur ka ardhur në pushtet, flasi ka pasur një vokacion shumë të fuqishëm dhe njerëzit janë paktën elektorati që mbështet Zotin Kurti janë të thuaj me sy mbyllur që shkojnë pas tij për shkak të narrativës vet populiste, po dhe në një narrative të fortë. Ka një problem, Zoti Rama, që sa herë që ikën Kosovës, sa herë jepet mundësia kurdo që ta përdori argument në Kosovës, ai përdor fort, ai e përdor me një retorik të mirë, dhe kjo një farë mënyre i ka krijuar sa frymëzimet mira në Kosovë, po plus gjithë vizitat që i ka bërë Rama në Kosovë priten jashtëzakonisht mirë për shkak të aftësisë së tij të komunikimit në Kosovë. Ndërsa për sa i përket marrëdhënies direkte me qeverinë, unë besoj se që do ketë një ngritës e cila do zgjasë pak derisa të gjenden disa pika shprimi për ta zgjedhur situatën. Në fakt do duhet ndalonin pak tani dhe në pjesën e problemeve të politikës brendshme në Shqipëri. Do doja t'ju pyesja fakt përsëri ka nisur një betejë midis asaj që njihet si Partia Demokratike Zyrtare, ku duket se me sa duket në vendim të kryesisë është hapur gara për të zgjedhur kryetar i ri i Partisë Demokratike në datën 29 korrik, por ndërkohë numri 2 i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi së bashku me një grup deputetësh po e konsiderojnë që mbledhja nuk ka qenë e lishme. Për te problemeve statutuari që i takojnë Partisë Demokratike, por po flasim politikisht, çfarë sjell dhe kjo dhe vetë për Partinë Demokratike si vendim, hapja e garës, apo dhe vetë për plasit që janë brenda Partisë Demokratike Zyrtare? E pare që është dukshme është që palët që janë e Partinë Demokratike legale, sepse tani u bënd dy palët dhe atje, dhe vetë Partia Demokratike që ngrihet mbi themelimin që nuk është legale, duan të shfrytëzojnë emrin, simbolikën, asetet e Partisë Demokratike, qoftë asetet fizike, po dhe asetet morale, duan të shfrytëzojnë për të ardhmen e tyre. Në fakt, harrojnë diçka të madhe që asetet shfrytëzohen kur ti mundohesh të mbash asetet, kur ti u jep aseteve. Dhe ky nuk është rasti i tyre. Ata jo vetëm e kanë zbeur Partinë Demokratike, por nga ana tjetër po mundohen ta shfrytëzojnë në mënyrë më të keqe të mundshme. Dhe thjesht këto debatet e vazhdueshme që po bëjnë kanë ulur perceptimin për narrativën që kanë ngritur Partia Demokratike, dhe kjo rendja ose kjo lufta për këto kleçkat e vogla, për legitimitetin e mbledhjeve, për caktimin e kështu e mbledhjes për kryetare, për paraqitjen e kandidatëve që do dalin, sepse nëse do ketë kandidat sa për t'i bërë, sa për të treguar që do ketë për ballë Zotit Pasha, po mendoj që është ai procesi që o kanë thënë vazhdimisht ke ju që Partia Demokratike ka mbyllur misionin e saj. Ndërkohë për te i kësajt, Zoti Andoni, që është një luftë e cila po ndodhë shpeshherë në Partinë Demokratike, pasi u bën mbledhja, Jorida Tabaku ka paraqitur dorëheqjen dhe duket se të katër nën kryetarë që ishin zgjedhur nga Partia Demokratike, se cili në etapa të ndryshme ka dhënë dorëheqjen. Jep kjo na një mesazh për demokratët, apo nuk thot asgjë për te i vazhdimi të betejës që ndodhë duke qënë se pjesa me madhe e këtyre nuk kanë krijuar akoma një kostum të mirëfillt politik?
Absolutisht që jep mision, dhe misioni më i madh është që askush nuk do të marrë përsipër përgjegjësi. Dhe dyta ajo që është më keqardhëse është që në Partinë Demokratike Legale nuk ka frymë për të respektuar individët të cilët duhet të drejtojnë. Dhe kjo u pa zonja Tabaku, nuk e mori zoti Alibeja, megjithëse mbajti një segment shumë më të vështirë e lëshoi. Duket që ai pakti me zotin Basha paska ishte një pakt jashtëzakonisht i fortë. Dhe më vjen keq që vazhdon politika kene, politika e kulisave, sepse që në momentet që ai dha dorëheqjen kishte zëra që ishin brenda Partisë Demokratike, kështu që thoshin që ai do kthehet shumë shpejt mbas një parë kohë. Dhe normalisht kjo lloj pjekurie e Partisë Demokratike tregon normalisht që ajo nuk arriti të maturojë kurrë, të paktën me pjesën demokratike të saj që duhet paraqiste, po e dyta dhe me alternativën. Po mendoj që do jetë zgjidhje shumë e madhe nëse sistemi gjyqësor do japi fund një herë mirë kleptës së Partisë Demokratike, që do të thotë kush do e ketë logon, kush do e ketë simbolikën, dhe pasaj mendohet për të ardhmen, për shumë një formacion të ndryshoj emrin ose simbolikën dhe të krijoj atë imazhinerit Partisë Demokratike që do krijoj, sepse kështu nuk mund vazhdohet. Megjithatë, në mendimin tim, qoftë Partia Demokratike Legale, qoftë Partia Demokratike mbiri themelimin, janë të njëjtit njerëz, thjesht të paketuar ndryshe, dhe është në gjuhën e popullit është i njëjti miell i cili nuk mund të bëjë bukë ndryshe, të ndryshoj formën pa një ta bukës. Dhe unë personalisht nuk besoj që Partia Demokratike, qoftë Legale apo dhe tjetra, të bëjnë ndryshim të një oferte të re politike që do i vi publikut. Dhe në qovë se keni parë, po thuaj se publiku tashme dëgjon me indiferencë të madhe të zhvillim që ndodhë të Partia Demokratike. Në fakt, do doja t'ju beja dhe një pyetje të fundit, zoti Andoni, e cila lidhet duke qenë se ka ky boshllëk apo ky vakum, dhe duke qenë në analizën që për momentin edhe unë e besoj që Partia Demokratike nuk gjallë shprezë dhe nuk ka narrativën apo kartën morale që duhet ketë opozita për të përfaqësuar apo për të cilë ndryshimin. Ka hapësira për forcat e reja apo 2008-a ka varrosur që forcat e reja kanë pamundur dalin? Patjetër, 2008-a ka varrosur. Keni shumë të drejtë, është fjalë e rëndë, po është e vërtetë. Megjithatë, ka vend për ata që duan të përpiqen për të krijuar parti të cilat do të sjellin fryma të re. Dhe ne kemi raste, për shembull, shikoni në Malci, u krijua nga zero ajo partia e cila kryesoi zgjedhjet. Shikojmë rastin e Bullgarisë. Nuk është rasti Kosovës, por vetë mendoj se është partia e re. Po mendoj që Shqipëria ka ardhur koha që të ketë një të djathtë krejt ndryshe, një të djathtë moderne, një të djathtë shumë sociale, dhe një të djathtë që të tregoj interesat e shqiptarëve. Por, të shikoj. Zoti Andoni, ju falenderoj shumë për të intervistë. Falenderit juve. Ishin me një lidhje Skype me gazetarin Ben Andoni, i cili prekun fakt çështjet e marrëdhënieve me dy shteteve, apo me dy liderëve, zotit Albin Kurti dhe zotit Rama, por gjithashtu qëndrimet, apo a do ta kushtëzoj karrierën politike të zotit Kurti, për plasjet me partnerët strategjik apo dhe vetë partnerët më të fuqishëm siç është rasti i SBA-s, por dhe Gjermanisë, gjithashtu analizuan dhe për plasjet e brendshme të Partisë Demokratike, çfarë do të sjellë kjo për plasje dhe a do të ketë dhe a do të japi një ofertë të re apo një ofertë për shoqërinë, figura të reja, moral të ri politik dhe a do të ketë një qasje ndryshe ndaj të bërit politik. Duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar që t'i jepni mendimin tuaj dhe ta klikoni sa më shumë Dritare Televizion. Nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.